Opozitë hallall bre ju kuft tomli vita. Po ju e meritoni qumshti, nejse qumshta tomël jeni vita. Po ju jeni patriota. Po ma patriota se ju edhe për Kosovë ju shpirtin e jepni. Ju dekni bre për Kosovë. Po ma patriota se ani kur ju pash sot ato në parlament, Ganja si Ganimete Tërbeshit ishin çu ai Tahiri me 74 vota që se ka votu 80.000 banorë, në Podujevë se kanë votu as 120 vota si ka marrë, kur pini këta prime patriota burrë janë. Këta të opozitës janë patriot, njëjtën punë e kanë ba dhe kur e kanë dhonë Çakurin, qështu e në konë pas qartë, a baca, baca, shka kanë pas bon qëta, PDK, LDK, AAK, arza shkojshin ato, nuk pranona na me i dhonë Çakurin Malit Zi, hiq, kërqysh, lut, Theshin luft na jena në gjendje me hi e nuk e japëm. Nejse në fund e dhatën, a din, kada ka dalë, a din. Kur u pat ba gjykata, të njëjtën punë, për gjykatën speciale, va, ku e patën kallë parlamentin, nuk e bona, nuk e bona, edhe nuk e batën gjykatën, a. Ja, se kanë bon gjykatën ata, Albini e ka bon, se me pas konë për qëta patriotat e sot që posh, Kurrë n'jetë këta nuk e kishin ba gjykatën speciale. As Flamurin s'na kishin ndrru, as Radojçiqit nuk ja kishin hek aktakuzën. Po që ky Albini ka fajt krejt. Me ta kena pas përparu shumë me të madhe burrë. As nuk kena pas bashkëpunime që theshin ja nena ja knena. Po çfarë ti ngone? Jo. Dhe Idriz Thaçi janë ortak njëri me tjetrin dhe janë duke ndërtuar banesa në Ulqin. Kur folëm për lidhjet e këtyre njerëzve, treguam që Idriz Thaçi është vllau i ish-presidentit Hashim Thaçi. Arben Jetullahu është njeriu i cili kishte kontrata me Rade Steviq, njeriu i cili është i lidhur me i cili është në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si pjesë e grupit të Millan Radojçiqit, të cilët, sipas asaj çka është përshkruar në në listën e Departamentit të Thesarit të SHBA-ve, janë të dyshimtë për shpëlarje të parave, kontrabandë dhe krim në veriun e Kosovës. Bekim. S'pe çoj maga se këta për këta të opozitës nuk ki çka me fol, këta krejt janë si patriota. Këta desin për atdhe. Jo, mër, po që ky Albini që ky budall pak, a din, e plagoj, e i largoj do shki do se jo bre, këta patriota, këta qaq trima janë konë që e prishin Radojçiqin në zyret presidentit e të kryeministrit. Nuk ja kanë pas tutën hiq. Për inati u çeshin jepshin ka 400 milion tender Radojçiqit. Veç mos me thonë Amerika që ju s'po bashkëpunoni, s'po keni vllazërim bashkim me shkit në veri. Se këta nuk e kanë bo për tjetër sen, ama veç pse janë konë trima, janë konë patriota burrë. Na përpara në kohën e tyne pa di bre çfarë spitali kena pas. Ej, spital kena pas i vetmi në rajonin e Evropës e ke pas spital don me shit nuk të vyn njona veshk, don me shit, shkon në Kosovë, e shet, ta hjekin, ta ngjesin tjetrën plastikës, Ai sot këto spitalet e Albinit sen. A këta kur janë konë ta patriotat në qeveri, këta veshkën ta hekshin. Nejse, kush ka dash me shit, atë. A Izraeli s'ka pas qasi spitale, a na kena pas. Gjermani mos po foli se këta gjermanët janë këtë budall, këta s'din hiç kurgjo, francezët, anglezët, këta janë këtë lopë. Çfarë, na, le që na e kem opozitën patriota, e ma patriota kësi të fort. Jo. Nuk vjen shpreh kërkun. Ta i po thojnë, ja Albini e shliroj Mitrovicën, po çfarë më këta të opozitës e kanë pas shliru. Krejt këta të opozitës e kanë pas çliru. Nejse këta të opozitës e kanë pas çliru prej shqiptarëve, se shqiptarët s'guxeshin me hi anena. Ky Albini erdh e çliroi prej shkive ta shqiptarët po guxojnë me hi anena. Besa besa po bojnë muzika në sene live e poshtë Zenin të knu atje në midis veriut urën besa bes ky budalla e kish qel nuk e di pse ka qel çka i ka vy ajo urë me qel me marrë në kontroll jo bre këta të opozicës këta ta të meqëm I theshin KFOR-it ruje ti, pse me ru na, pse me harxhu na pare me rujt urën, e rujke KFOR-i. Ky budalla tash duhet me shku me dhonë policisë rrugë me, me, me nejt ato te, te ura. Albin, burrë, ki kujdes, mëso pak bilip, banu patriot si këta të opozitës. Mos u ban qashtu veç hajt. Pa di be çfarë kontrolli kanë pas këta në veri, ku janë konë përpara opozite. Hej, hej, ko, no. Ti s'je kërkun hiq. Po këta, këta janë konë patriota, burrë. I jepshin leje me hi Vuçiqit për inati, theshin hajde deri në Drenicë, i theshin hajde. Patriot den baba den, kanë pi shumë qumsht, tomël vita. Me këta s'kie burrë, në, lumna që i kem. Jo bre, kur i nin tu folë ta merr menja që kanë votu 95% AAK-në, Jo veç 5% e 95 që janë kundër, kur i nin ta, he, ku, çfarë kushte, çfarë sene, a, boca, boca, veç Çaçakurrin nuk pe përmenin, a di me kthy hiq, se për Çaçakurrin kisha dalë edhe unë me ta, ju kisha bërë, boll këto që jam, po kisha dalë me ta, a di në protestë, amo qato nuk e di pse nuk po folin me kthy Çakurrin. Qa është shumë me rëndësi, edhe 8.000 hektar tokë ja kanë hec për lesh. Po edhe ato Albini ja ka dhonë, Albini ka shtin, se këta s'e kishin dhonë kurrë. Po Albini ka shtin, këta kanë dhonë, se këta qysh janë ta patriota. Ja, unë pëlqej një shkrim i, i njonit e kish qitë bagëti e bujqësi, sot në Facebook titullin, Asht kurrë ma mirë titull ma të mirë në shtyp nuk kom pa se qato. Bagëti e bujqësi. Pe din për kanë janë. Po nejse Albin, të bëj met, bano patriot edhe sikur këta patriotat e opozitës qumshtit vita, edhe të hecë shteti përpara, se me ta kena pas hecë shumë përpara. Për rrugën 130 euro e kena pas. Tash jo, tash kurgjo, 900, shka janë 900 euro? S'janë kurgjo. A me ta 130 euro e kena pas rrugë edhe të punu 7 ditë n'javë. Edhe baba me dek nuk guxojshe me, me lonë punën se të rreshin. Ta patriotat, ta janë konë patriota për me për Kosovë, se ta për veti s'kanë bon kurgjo, kanë bon, atin 2 miliona, s'janë kurgjo burrë, shka janë 7-8 milion, 10 milion me bon dikush, s'janë hiq bosh kurgjo s'janë, pa çfarë ti bre. Po nejse, Po ju përshëndes se jam kthy tash prej pushimit tash. Boll pe kam mërzi mu marr me po nuk po të lojnë ta patriotat e opozitës pa marr me ta ka pak se janë bo shumë patriota e tash do të ka pak me me ngacmu edhe këta të opozitës. Ju përshëndes, faleminderit për krejt ata njerëz të mirë që ndjekin videot e mia. E për ata tjert pe dini prej A-s deri në Zh selamin jav çoj në videon e parë se taj s'kam nevojë mi sha se i shoh një herë edhe për ata që shohin se jo për ata që kritikojnë ata që kritikojnë edhe ata që japin mendime janë të mirë se ardhën po për ata që shohin atyne prej A-s deri në Zh me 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 maca me lope me bullica me shka kanë edhe në zhyp Selamin e kanë prej deputetit. Shihëm në video tjera të radhës. Mirupafshim deri në videon e ardhshme.